fshati Bozovc ka Fadil Sulejmanin, që ka bën rektoratin dhe është doktor i parë në shëmbëlsi që e ka kriju universitetin tonë. Po janë çerapët për tri, i kanë bën kur ka ardhur nusja edhe i ka vesh dhëndri. Kjo është janë gjiki, tu e kanë majt barit bukën. Kjo është kulani që i kanë majt nuset kur kanë ardhur nuse, kjo janë gjëmadanët e nuses. Shëmbëlsia e Tetovës karakterizohet për veshje të bukura. Si të tilla mund t'i shohim edhe këto pasmeje, të cilat janë të fshatit Bozovc. Këtu jemi edhe me një përfaqësues. Përshëndetje, nëse mund të më prezantoheni. Unë jam Musli Fejzullaj, i lindur në Bozovc, i rritur në Bozovc, jetoj në Tetovë. Çfarë mund të më thoni për veshjet të cilat i shohim prapa ne? Është dëmia e nuses, që kanë ardhur me këmishën. Këmisha e mirë ne e kemi thënë, këta oja që janë të marrë me këtë me dorë me strugull këtu. Kjo është çafia, nuse kur ka ardhur në fillim, më se pinus nis nuse. Kjo është këmishë e mirë, që është bërë me kitë me pi, me gjelpar, të ojër, të e në gjëmadanët e nusës, nëse me këta dimia që kënë bashkë, ta. Kjo është skutaqja, straukën e i thohëm, Shqipë, kjo pak më modernë më edhe, kjo është fëtërpi, fëtërpën e i thohëm, që atër me kitë, me boshti edhe fëtërpën, kjo është qiponja që e kënë bërë nusët, kjo është qashafi kalit. Këtu kënë ardhë, kur ka banë nusë edhe ka ardhë me kitë, edhe ka shku së pari herë me këta. Të të dhja që njëjta, kjo është pak ma moderna, ere. Kjo është brezi, ose shoku që i thunë, të të dhja që janë, të trijet janë. Kjo është gushaki që i kënë lidhë nusë këtu dhe kënë majtë pak si varët. Të e në këmishat, që i kënë banë nusë me oja me krek. Kjo qashafe plesh që i kënë majtë u vala kryes me të kapuqin që atje, da shoha. Kjo është i lek, për barit, për pontore dhe kënë banë me lesh. Kjo gjëmadani i lesh, ti thumë, na. Që i kënë basë dohanin e kënë majtë tone, kënë majtë shklepsën, kënë majtë diska tjetër. To e në qerapët e plakave, nuseve që i kënë majtë, kur kënë ardhë që i kënë banë. Këto i kënë banë për burat. Lesh burat. Këto e në qërapët për tri, i kënë banë kur ka ardhë nusja, edhe i ka vesh dhëndri, unë i kënë vesh për shemë, ose dikush tjetër. Kjo është janë gjiki, këtu e kënë majtë barit bukën, me djath, me krejtë, edhe i ka majtë pak si flatë. Kjo është pilokurës, dhis, deles, ose qingjit. Kjo është i vogër është i qingjit. Kjo është gjëmadoni i lesh që i kënë majtë veshën komtare, na. Këto e në dimijet e plakës, strukat e plakës, skutacet ne i thumë, edhe këto dhja. Këto janë vajzat e malsis, kënë bajtë kësik misha, moderne, me dimijat ma vita, të kaltërta, dhe strukën e bardhë. Skëtaqën e bardhë, kjo është bardhë më sëgëllën gishta. Këto janë për plakat, këto janë për bukën për atje, që i kënë shtru për këta për në... Kërë kënë linë fmit, e kënë ujë përmi djepë, kjo është ato pini që e kënë lidhë të veja ki këta fmit, edhe e kënë gjutë këtë për kje kënë mështjel, kjo është qevre e malsis, që e kënë majtë burat kërë kënë lujtë edhe e kënë luvë djemë, ato fmit në djepë, edhe kjo është një këta gjoha, të e në malsia. Shumisa e këtyre punimeve shof që janë të dorë, a ka dikush që ende punon këto? Rallë dikush punon këto, qëta shumisa kënë arpash miren me tjera gjoha, a më ka dikush për tjev që e banë ose për hobi. A tje në fillim për disa mjetë e pune, nëse mund të më flisni për këto, për qëfar janë përdoru? Këto janë nalet, kur kënë arë nusit, kënë majtë nalet, këto janë pej drunit, e këna qep dhe i kënë vesh shtu, me ato qerapët që i pa, kënë arë shumë bukra. Këto janë punim dore që i kënë përnu gratë në vend halkave me pare, dhe kjo është i gjerdan që i kënë majtë gratë. Këta i kënë tjerë, që ato që i kënë bënë, këtë me qëta janë tjerë, ta? Me këta, lash, kush ma ha. Kjo është kulani që i kënë majtë nuset, kur kënë arë nuse. Kjo është tiza, kështu që kanë shtirë kështu me këta, ti është boshti, ki boshti që është qki, që ki është boshti, që ki është boshti, këto janë shtiza që i kënë majtë ta, shë, që kënë vitë, këta i kënë shtu, edhe i kënë më jeshtu, i kënë shtipini kështu, që kënë vejtë, që ka me tjetër këtu, ki është kopi shtaga i barive, barit kënë marë, i kënë zënë delet me këta, ndoshtas di që kënë bëha, ta se unë që më kënë bari, pa i kënë bidju. Këta janë disa luje, lule kështu për smunje,
Çfarë, për cila sëmundje dallohen këto lulet? Kjo edhe çaj e përdorin për nxehtët, por më shumë ti e përdorin këtu eshtin vaj dhe është për varr, shumë i mirë. Për vaj varr e lish, jo. Kjo është një sëmundje sarilik ose e zverdha që i thonë. Duhet ta pish tu, po duhet ta di si ta pish, ose më së ditë po e shnitom. A e dini ju për afërsisht se si konsumohen këto çajra, si përgatiten? Për shembull, kjo është ta pish mëngjes. Dhe për fëmijët edhe për krejt nuk bën dëm. Po duhet ta përdorish disa herë, se jo një herë duhet zish, edhe mandej e përdorish, e gjujsh, e se mund bëj edhe dëm. Qofse e përdorish disa herë. Veç mas këtyre, çfarë? Është pelin i thunë, kësaj, pelin, po pelin i kuq, edhe kësaj i thunë pelin, po është për smunje kështu sheqer në kësi punësh. Veç mas këtyre, që veç se i pam, çfarë tjetër e karakterizon fshatin e Bozovcës? Fshatin e karakterizon me tjetër gjone, fshatin Bozovcës është Malësi Maldonatit. Ka Fadil Selemani, që ka bërë rektoratin, dhe është doktori parë, në është Malësi, më së tonë pari, që e ka kriju universitetin tonë, e dim shumë mirë. Kemi Lazim Destani, mitropolit e Rasi, kemi Borgosën politikë, Pastan Rushiti dhe disa tjerë, kemi pas qilin e pajtimit, ka qenë Fadil Selimani kryetar, Aslan Rushiti, antar, Mensur Fejzullahi dhe unë disa herë ku kom marrë për Zvicër kom në një mu, kemi qenë përgjegur politik dhe kemi pas nën kryetar të fonde Veliria Komtare, Zërë Jardheu dhe Berlin Gjathret, ati kom qenë unë e prezent, dhe Burgosën politik kemi pas mandej ka 60 ditë, kështë edhe ditë kemi pas Servet Ismaili Ahmet, Misimi, Islam, Kamberi, e ku shakonë një tjetër, 4 e në këtë, në është amë hrëvët emi, dhe kemi pas kështu, kemi doktor profesora, kemi mjek në përëndim, doktor profesora të zemrës, si, kemi bankier në përëndim, se ne kemi shku si pontor, mandej kanëri të sukseset në loja. A ka akoma shumë banor fshati Bozovc? Momentalisht ka fshati Bozovc të 20 shtëpi, parashit të 20 familje, për fshati Bozovc një 4 hera, 5 hera shmraskën, lakën, me, më kam mes gjithmonë, Bozova në kohët e funit krejtë këni, të në ratë poshën, të tofi, të tonje dhe në mërgim. Falim deri shumë. Falim deri të mbi juve.